Selam aleikum, të të hoqë, jam grua e martuar, të të burri jem lunë bastore dhe aparata, nuk po mundë me duru dhe aj nuk po mundë heqë dorë nga aparatat. Kam tre femi dhe nuk e di se qëfar të bej. Po, po pasha zotin, po nuk je vetme o i motër muslimane, pasa gruja e sa motëra është që burri janë zinë jetën me këtë qkreta bastore, e këtë qkreta aparata, shkret mjetëshin këta aparata të bastore, ja rabbi, shkret mjetëshin, e hapashëm drynat atyne. Oshtë, në kemi folim duke të dhe maherët të një fa ligjë të apliku kishe për mi mbyllë të qkreta bastore, edhe pak sa kanë fillu me ndërmarë, më vegjisu si duke të dhe edhe qeveria lokale, qëndrore, këtu ja hajnë njerit parët, ja galtitin, këtu ja hajnë njerit shpirtin, Këtu ja hajnë njerit familjen, ja bojnë cëpë cëpë, ja prishin, ja shkapërderdhin familjen, edhe rëndojnë, shatrojnë shëqirin, edhe hupa heretin. Kjo është rezultati bastoreve. Ta shima gjëna, a i vetës është i lumë tërkor. Grusja kanë zi jetën ma jo, me qëpirti sa e din. Kur të shatë të tjerë se me pa një derbë, a ki doket. Që kemi pa? Fëmija, Qyshe rritën ata fëmi, qyshe rritën ata fëmi, kur e din qëfar babe kanë, dhe kur e din qëfar stresi ka nana. Familia e tina, kur e kuptoj se qëfar gjendë t'ju shku vlau. Familia e grus, kur e kuptoj se qëka është t'ju hjekbia. Që është diri qëto? Po, me bomarë dhe më shumë. E më rrasa e më bërqë, edhe me qitë pe shpisë, edhe me kërsnu. Dhe mja ke nda pun një fëmi, apo më dëtëru kje më nda, dhe me dal një anë ose tjetër për shpis, e me flajtë rrugve. Sa shtohen tash barra dhe përgjithsia, edhe të këtë tjertë. Kësia s'kan të ndalora, po jo? S'kan të ndalora. Pra të arsyje, si më stigrash rrugës zotit, shkove rrugë dreqit. Unë kësha thonë e motër hatër e thmi, bë sabër. Bën sabër. Mundohu mi folë ati qkreti, Allah e drejtoft, ati pusi. E rruj thmin, motra jam, se thmija jenë pasurije madhe. E shqy që të kanë ty nan, të kanë edhe nanë dhe babë, e kujdes është për ta. Mësja para që të thmive problemet që i ka baba i tyne, sepse në të vegjel, e janë nalë rritë në gjysë, është shumë vështirë fëmiu mi kuptu ka një probleme të cilë balafaqohet qifti bashkëtor, për qoftë e njani. Po edhe më s'kofshin probleme zveti, probleme me të tjertë. është shumë vështirë, bëlea fëmive. Pas taj kërkën dim edhe për tjerve. Laznive të borrit, prindve të borrit. Dikon shta mërmene që kanë dikim taj. Dhe në pas mundësi personave t'il, a diçka bojnë anë në shëriat me pas shëriat këtë rrasë që kësha në gjykuune si ka di, me profesion që e kam, a tina a i kësha shti me punu si kali, se s'kësh guzu pa punu, po kërë djenë punë në rrugës, a ti me dhe nja, të shpijan. Si të kënë të të grues. Ha. A shëf? E, ta në i marë të gërë me thonë, ame njera, ame 50 cent, se kjo ma dëma qenë se kjo. Kjo është ma burë saj. Ti ke me punu, se në fare jotja. Ke përgjithsi. Ke përgjithsi ndaj tyne, unë së të maj bëdë hava. A parët, ti nuk i me marë. Shtëpinë e menagjoj unë. Shtëpinë, gruja ka menagju. Qështë të silët e slamin këtë rast? Unë kësha vepru që ashtu. E tene kishë më lehet menë.